Janë rreth 506 nxënës të shkollave të mesme nga radhët e komuniteteve që kanë përfituar bursa prej 300 eurove për të vazhduar shkollimin e lartë. Kjo mbështetje financiare ndihmon që ata të mbulojnë shpenzimet në blerjen e pajisjeve shkollore, transportit dhe ushqimin. Drejtori Isak Skënderi këtë program e sheh me rëndësi të madhe. Me kohë kemi arrit me mri bashkëpunimin e mirë edhe me Ministrinë e Arsimit, edhe me disa organizata tjera të cilët punojnë në këtë fushë, si për shembull edhe KFOSI me programet e EU-s, dhe në fund kemi arritur që të themelojmë të ashtu quajtur fondin për bursat e shkollave të mesme, i cili parashë ofrimin e bursave, ofrimin e 500 bursave në vit për nxënësit e shkollave të mesme. Tani ki programi për të mirë është pjesërisht të them institucionalizuar, edhe jemi të shku në ka i drejtimi që programi të institucionalizohet plosisht dhe të jetë në duar të plotët e Ministrisë të Arsimit. Shpallja tradicionalisht bëhet nga Ministria e Arsimit, selektimi në zonëse bëhet nga Ministria e Arsimit, e mandej shpërndarja e bursave bëhet prej ministrisë dhe partnerëve tjerë të cilët janë involvuar në projekt. Shuma e bursës nuk ka ndryshuar, që disa vite është 300 euro në vit, edhe paguhet në minimum 2 deri 7 kiste, varësisht prej partnerit me të cilën studenti e nënshkruan kontratën. Kanë opsione të ndryshme, mundën me nënshkru kontratën ose me Ministrinë e Arsimit, ose me KFOSin, ose drejt për drejt edhe me VRA-n, po si thamë, jemi të shku ka i drejtimi insulenzimit plot që një farë mënyrë e Ministrinë e Arsimit të jetë implementus i plot edhe i pavarur i këti sistemit, i cili gjithashtu parashe, mes tjerash, edhe një financim ma të malë ose prej nga anë institucioneve. Për momentin, institucionet shtetërore, Ministrinë e Arsimit, është i finansuar këtë program me 40%, i cili nuk është një shumë e vogël, po prapë, është një bara e madhe e këtij financimit, ende është të i ra donatorëve. Sipas tij, programi nuk ka mundur të mbështesë numër më të madh të nxënësve dhe janë të vetëdijshëm që nuk ka mbuluar të gjithë ata që kanë nevojë, prandaj do të kërkojnë edhe mundësi të tjera. Një program i ngjajshëm me donatorë të tjerë siç është Gizi Gjerman, ku do të përfshihen në mentorim dhe programet të tjera, do të përfitojnë 150 nxënës me nga 150 euro. Ne, së bashku me Gizin Gjerman, këtë vit kemi filluar një program të ri, i cili ofron mundësit fëmive të cilët nuk kanë fituar prej bursës nacionale, të aplikojnë për një mbështetje financiare për mbulimin e shpenzimeve të tyre me kusht që janë pjesëmarrës aktiv në programet e mentorimit dhe tutorimit. Programet e mentorimit dhe tutorimit gjithashtu janë shumë të rëndësishme, për shkak se ofrojnë përkraje fëmijëve që të i tejkalojnë çfarë do lloj sfide që munden me pas ata gjatë shkollimit, që të zvogëlojnë çfarë do riziku minimal e braktisjes edhe ngritjes një farë mënyre e cilësisë të arsimimit të cilat ata e marrin, të shpresuar se do e përfundojnë shkollimin me sukses edhe do gjejnë veten në tregun e punës, do jenë ma kompetent, do kenë mundësi ma të mëdha që të gjejnë një vend pune ose do vazhdojnë edhe shkollimin tercian. Programi bursave për shkollat e mesme pritet të rritet në vitet në vijim, thot drejtori Skënderi, ndërsa porosit nxënësit të aplikojnë dhe të mësojnë për një të ardhme më të mirë për ta. A i shton se programin e shes sidomos pozitiv në ngritjen e vedijes së vajzave për rëndësinë e shkollimit.